Einir dëshënoj ëmra në këtë kabu, kibave kore MEXC Cryptocurrency Exchanger Platformi, apnar account të ortajën balës korben, smart coin të kikin të përben, e bëg apnar valetit të auton korben. Alti marsha të shumos të lendener gjënë smart coin gjasi shabe bëbuje të hojë takë. Split bëbë këtë ba split lenden korte, apnar valetit kom pëke 5,005 shodji smart tak të hobe. Dhapek, apnar account të top up korun, exchange login korun, valets deposit një bachel korun. Gjëma, ap një exchange gjë cryptocurrency patet të gjanë, e bëng tani ka të ke poqën dëshoj në të orkëtë njërë bëqën korun. Tarpore, click to generate address, ti ka nërë adres ti të rikor të klik korun. Top up korar gjënë e ki QR code përdorëshit të hobe. Sheshate e ki ti ka nërë adres ti, gjë ap një onu lipi kopi kor të parbe. Ap nërë gjënë, shumë bida gjënok gjëko në upaj e ti ka nërë cryptocurrency patet. Lenden ti prokrije korar gjënë o pika korun. Prokrije korun shumë pur në hole, ap një dekhte pabën gjë apnar valete balance bereqi. E kun ap një apnar proton order dhe të pare. Dhab duj, smart kinu. Prodan pej gjë spot një bachel korun. Gjë window të kulbe, unë shumë da nër search bë bagë, ap një gjë cryptocurrency kin të qanë të arnaulik. Ashull smart ku gjë dhe ki. Amra dekhte paci gjë smart USDT gjëra pëjër u pullup dërëjë që. Ap një bagjare ortat bortoman dame smart kin të parbet. Ba po që ndëshoj mullë dhe dame e këti shima limit order set kërë të përben. Ap një e këti stop limit order o set kërë të përben. Gjakin ap në ke ap nër 3 njër bakër koroq, një ndërën kërte e këti shumoj e këti stop mullë dhe dame e bëk e këti shima limit mullë dhe dame set kërë të djetake. Po që ndëshoj order type njër bëqën koroq. Ap një gje dame smart kin të qanë, e këti shima limit order rëketre, ap një gje poriman të smart kin të qanë, ta njër bëqën koroq. E bëng buy smart bottom e klik korun. Prostu të hojë gjeqë. Ap një MEXC Exchanger platforme smart kine që. E kon të atër smart valet e standard të orën matë dume transfer kër të hobe. Dhap tim. Smart valet të ke smart prut të herë dhabit të uton korun. Exchange të platform të ke coin gulli ke patat të hole, ap në ke apnar valet të kanar adres të ke kopi kër të hobe. E që ke kërë të hole, smart valet të apps të kullun, e buk apnar smart karde alto qapun. Ap një apnar valet të ka nërë adres të dhe përbën, gja ap një onrullipi kopi icon në klik kore, onrullipi kopi kërë të përbën. MEXC e thero gja, valet të gja, e buk prot pëherë dhabit të uton withdraw njërë bëqën kërën. Onë shëndanër search bare smart nam të liku. Kopi kërë valet të ka nërë adres të e buk ap një gje poriman smart patate qanë të likun. Patano një që të pabej konfirm korun. E bëng lenden të prokrije korar gjënë, exchanger gjënë o pika korun. Ek bar lenden të prokrije fojegëli, ap një apnar valet të coin vulli pabën.